Kryetari i Bashkisë së Elbasanit Gledjan Latja, I shoqëruar nga drejtuesi politik I Partisë Socialiste për qarkun e Elbasanit Damian Gjiknuri dhe deputeti Luan Duzha inspektuan punimet që po kryen në rikonstruksionin e rrugës në fshatin Kusarth, njësia administrative Bradashesh. Investimi ishte një nga prioritetet e bashkisë për këtë zonë, I kërkuar edhe nga qytetarët. Latja theksoi se në të tilla ritme po punohet në disa kantiere ndërtimi. Mbaruar fazën e parë, jemi gati për asfaltin, po ndërhyjmë në të gjithë fshatin, në fakt në të gjithë Kusartin. Kemi ndërhyrë pilagje ruçeve këtu, kemi ndërhyrë kesa kasallare sipër, po ndërhyjmë rruga e Varrezave pak më vonë. Kemi një sër projekte në fakt që kemi për Kusartin, po vazhdojmë me punë të mira. Besoj se do I stabilizojmë shumë shpejt një pjesë shumë të madhe të fshatrave, edhe ky është edhe qëllimi jon, në fakt që të jemi afër banorëve të përmirësojmë cilësinë e jetesës. Tani fillojmë me rehabilitimin e rrugëve, me ndihmën e qeverisë, po edhe të xhetit bashkisë kemi bërë ndërhyrje të vazhdueshme dhe po vazhdojmë. Një qëllim kemi të përmirësojmë cilësinë e jetesës banorëve, për këtë punojmë, në fakt ky është qëllimi jon I përditshëm. Edhe një herë Gjiknuri vlersoi bashkëpunimin e mirë midis qeverisë dhe bashkisë. Ai tha se projektet e bashkisë së Elbasanit asnjëherë nuk kalojnë pa u vënë re nga qeveria e cila I financon ato. Punët po bëhen, kuptohet që ka nevojë të bëjë shumë gjëra të tjera. Edhe qëllimi I këtyre zgjedhjeve është që këto punë nisurën të vazhdojmë, të shtrim në gjithë Elbasanin. Roli kryetarit të bashkisë kjo është të bëj punë të përditshme, kujdeset për qytetarët, të jetë shtëpia e gjithë Elbasanëve që trokasin aty për problematikat, por edhe këtu nuk I bën dot vetëm. Çfarë do të thotë se nuk është çështje individi këtu. Se nga një mërzit e në ta kur themu ne jemi ekip, kemi që vimë normal, sepse Elbasani vetë, me taksat e banorëve nuk I bëtë do të gjithë, apo jo. Atëherë do kombinim Elbasani të mirë administroj taksat e qytetarëve dhe t'i kthejnë në këto investimet e vogla në qytet, në fshat, gjë që Gledi po e bën shumë mirë, nga ana tjetër qeveria qendrore sjellë investimet e mëdha. Njerëzit na japin mbështetjen për të vazhduar punën për të mirën e Elbasanit. Investimi në këtë zonë është përshëndetur edhe nga ana e banorëve. Ndërëm shumë, e të investim se ka ko, tje këtu si shte vandor, pal kretarit, që e pa dhe situatër në vend, edhe arritëm që të shtrejmë disa rrugë që ishin shumë problematike. Ky gjera është gjinë, në shto sekundë, që e tarë kur theti këtë dunë, të ndjera të nevojën e pushtetit lokal, pushtetit gjendror, falim dhe shumë, të gjana sa më të mjë. Dheri tani, jemi shumë mirë, rruga na ushtru se kishim 30 vjetë, këtu duesh me varë ku kaloje. Çoj që mendë jetë më rahat.